të gjitha. Po, general, po du më nalë të kje, për mene pare, një ljudove deklaratës cëllë nësot e tha deputeti Basha për mediat, pikrësht deputeti Basha pra më kanë sënë Musafir Tone, tha kënena pe kritikojnë, tha Martin, kënena po dalin me të kra për kra. Aje nuk është i denjë, mas pare si njëri. Pastaj po për qafonë, tha me të. Aje nuk është i denjë, mas pare si njëri, si integritet njërzor, moral dhe personal, që unë mi komentu fjallë të ki. Deputeti Republikës Sosë. Aje, qipe, Levizjave vendose, lustracioni, mungesa ligjit lustracionit ka mundësu Levizjës vendose, proletarë të në rrimave bërë në këtu në parti, edhe me si e në parlament gjithë shka. Pra ndaj e ke këtë parlament sët. Pra ndaj e ke këtë Kosovë sët. Nën sankcionet shtetev që ja kanë mundësu lirin. Me të largu për i forëse, për i certifikimi shteti që të ka shliru dhe të garanton që me eksistencën tonë. Këtë e kje produkt këtyre kategorive deputetve që i ka pru kjo subjekt. Pra, nuk ka integritet moral për qenë pjesë e institucioneve të Kosovës. Dhe po të kishtë ilustracion, ku të kishtë me e ponë institucione? Zoti Grisha. Jo atë, por 80% tyre. Tre ndiri debateve, sot prejna, dojna denime, hamendsojmë, adin, nuk kena prinsip për fjallin publike, u fletë shumë, jo, kam i dëmtu politikisht, jo anena, ju kënena, jo anena, a du t'ju dëmte politikisht publikimi kësaj fotografie? Absolutisht jo, për kondrazi, elektoratim ka me pak të gjest të diniteqem dhe të njeriu që s'ka hipokrizi, se ju kom thonë, unë do t'ju aftëm për jetë dhe gjithë mund, veç të vërtetën. Dhe unë e kam kuraj o njeriu të mi thonë, ti e ambasador dhe unë të respektoj si ambasador, në këtë fushë je kjo dhe nuk të respektoj për këto që ka je. Kaqë? Dutë me pas burni njeri, dutë me te kalu ka erëve të vetën, që me mi thonë gjërat ashtu si janë në sy, pa hipokrizi, pa munges diniteti, e unë këto veti nuk i kamë.